përmendat ato statistika, është historia e Dianës, ajo sot është 53 vjeç. Diana kaloi një tragjedi personale, kishte humbur fëmijën e sapo lindur. 6 muaj nuk erdhi në punë dhe mbas 6 muajsh ajo pushohet nga puna. U shokua sepse tha si u pushova, nuk kam asnjë njoftim asgjë, etj, jodhi në gjyq, fitoi gjyqin. Tani prap e njëjta gjë, dikush do të mbështes, edhe del ai njeriu, ai burri i radhës. Ajo shkoi te një nëndretor i vjetër për ndihmë në atë moment që ishte shumë në një moment vulnerabël të jetës, pra që ndodhi kjo për pushimi nga puna, dhe kur shkoi atje ai u ofrua për ta prekur. Mesazhi ishte i qartë, nëse nuk dorëzohesh, je shumë e zëvendësueshme. Pra, mu jep që të mbaj në punë. Diana. Përshëndetje Dalina. Përshëndetje. Diana, këto histori të kanë lënë shenjë apo jo, se janë dhe dy të përsëritura. Realisht, tani që ju pa përmendi, vërtet po prekem. Sepse ishte historia ime. Çfarë ndjeve në ai moment i parë? Ti kishe kaluar edhe një dramë shumë të madhe, humbjen e një fëmie. Pastaj mbas asaj drame ishte shoku i punës dhe pastaj një njeri thotë, "Okej, unë ta zgjidhun, po ma lë mua." Po, ashtu ishte një, jo thikë shpinës ato më dha jeta dhe fati, ishte një hedhje në humner. Pra ata njerëz nuk më kursyen, dhe nuk e di pse, sepse me këta njerëz kisha punuar vite të tëra, ndërtuar dhe një marrëdhënie respekti ndërsjellët, por siç duket pas ka qenë fshehur. Në momentin që pati një pozicion, më tregoi kushtet, se si ai mund të më ndihmonte. Sigurisht nuk mund ta bëja gjë të tillë, sepse 10 vjet punë nuk mund t'i hedh poshtë me mbrojtjen e atill. Nëse thash nuk më mbron puna ime, atëherë në djallë let vej thash. O Diana, jam kurioze, ky nëndrejtori sa vite kishte që punonte aty? Kishte pothuajse sa unë, ndoshta edhe më pak. Po kishte dhënë ndonjëherë një shenjë ndaj teje, ngacmim, gjë, kishte nga ka pasur? Jo, bënte kështu shumë i respektuar, nga një cik, për ta mos kish kuptuar. Kupton për të qenë që është i sjellë, ishte me mua, okej. Se tani është kohë të themi që shiko të japin sinjale gjithmonë. Edhe pastaj janë vetë ata meshkuj që thonë asgjë nuk i bëm. Shiko, janë sinjale që të kuptohen. Tash ne jemi femra dhe pastaj vërtetova edhe me fjalë, siç ndodhi në fund. Kështu që unë humba atë vend pune, por nga mënyra se si u përjashtova, kuptohet duke shkelur baza ligjore, u detyrova gjykatës, kuptohet ajo do pak kohë, por më doli në një kohë shumë të shpejtë, por pra fitova gjyqin duke marrë disa paga dëmshpërblim, dhe pa i kërkuar gjykatës që unë të rikthehem në punë sepse nuk mund të punoja me ata njerëz, ishte pamundur, sepse mund të merr edhe rikthimin në punë edhe pagesën. Thash, unë nuk them dot më aty, të marr atë dëmshpërblimin edhe. Dhe ai dëmshpërblim u dha siç bëhet nga institucionet shtetërore, pjesë sa që ti nuk e ndjen se çfarë more. Më bën përshtypje që një njeri që ke 10 vite që që ke 10 vite që punon, pa pritur të bën televizje në një moment kur ai si një njeri me cilin ke 10 vite që punon dhe di se çfarë drame ke kaluar dhe çfarë situate është, ai mund të bëjë një krah. Për më tepër. Më thuaj pak si ishte ajo, e kujton atë momentin në zyrë ç'a ndodhi? Jo, sigurisht shkova dhe i them të lutem se ishte nëndrejtor, tashmë kishte një lloj pushteti dhe e kanë normalisht. E i thash se kështu, i thash po më komunikoj një gjë që unë as kam marrë as një vrejtje, para duhet hyrë në një komision disiplinor, ka një hierarki masash deri në masën përfundimtare të largimit nga puna. Mirë, tha, po tash që okej, unë të ndihmoj, tha, po të ndihmoj. Okej, thash, po tash duhet me ofru një gjë, tha, me bëj një gjë dhe më afrohet. Edhe më prek çik, tash ti e kupton, tha mua. Thash lutem, thash çfarë po bën, thash. Ç'është kjo gjë që po bën, dhe isha vërtet e shokuar, se nuk e prisja nga ai. Për më tepër burr që ishte goxhave çik më i madh se mua. Prindë dhe vetë, kuptohet. Se nuk më themi se ishte në një çun i ri. Pa. Ishte një burr, ishte një familjar. Pa. Me zor mua, thash pse më zot kam dhënë këtë mesazh te ky njeri që unë mbaj punën kështu. Unë mbaj punën nëpërmjet kësaj gjëje. I thash të lutem, po bëse më ndihmë.
Të lutemi thash se do ndihmosh për ai sa njeh, ai sa bën në rregull. Po këtë gjëra thash unë nuk i prisja nga ty. Çfarë tha? E la kështu si, si të duash tha. Dhe ka miku nga zyra që tronditur sa nuk e ke iden. Nuk kam pasur situacion Ja theti kujt të histori? Për këtë. Shikoj, ka ndodhur mbas, unë u largova, pastaj ka ndodhur që unë kur kam folur pak me ish kolegët, i kam thënë shikoj se ai nuk është aq burr i mirë sa duket, i thash. Më dhe një sinjal të thjesht. Ato hapën pak syt, po unë e lash atë gjë sepse kishte mbaruar çdo gjë, ishte e kot. Ishte kot, por drama më e madhe ishte dita kur unë duhet të largohesha nga zyra. Ajo ishte akoma më e vështirë, si unë kishte pushkatuar. Domethënë unë isha harmiku, do të pushkatohesha tani. Po pse ç'a ndodhi aty? Si ishte ajo ditë? Duhet largohesha dhe kisha porositur kolegët e mi, miqtë e mi, që mos më shoqëroni, mos më dilni të takoni, se do ta kem shumë të vështirë. Po kupton, pra të merri shkallë të dili nga institucioni, tek i cili ke punuar 10 vjet. Dhe unë kam lënë shpirtin në atë punë, kam lënë dosje të tëra që nga studimet, rasteve, çështjeve teknike, unë e kam lënë zyrën plot. Kështu që të gjithë ishin të shokuar. Unë të shoh që ti je ndier nga të gjitha anët shumë ofenduar. Je ofenduar sepse je hequr nga puna dhe kjo që ka një dhimbje e madhe jote, derisa ka vite dhe prekesh në telefon. Patjetër se më ndryshoi jetën Dalina. Duhet të kërkoja punë me kuesi, sepse ishte një çik punë teknike, gjë që unë nuk e gjeja dot në vend tjetër. Për më tepër nuk isha njëri që të shkoja të trokisja në bërdyër të tjera. Edhe ato 2-3 miq që unë mendoja që i kisha dhe thashun, vetëm këtyre duhet të shkoj dhe të them që kam nevojë për punë dhe do ta bëj që nesër mos më thonë pse nuk erdhët na thoje, do ta gjenim një vend. Dhe unë shkova tek ata të tre, edhe femra edhe, gjithsesi nuk më ndihmuan. Por Zoti më bekoi me shtatzanin tjetër dhe kështu që unë u përkushtova shumë. Shtatzanis tjetër, derisa e linda gotës e kisha probleme shëndetësore. Të bekon, të bekon, Zoti universi kë beson, të bekon. Ishte, Diana, po, ishte prioriteti jetës time. Ajo ka qenë përse thoj dhe njerë hape portën e të vinë 3 herësh, domethënë ndodhi ashtu. E mblodha veten dhe thashë kam një objektiv tjetër. Nuk kam të do ta heq nga mendja, e përdor pak ato kontrollin e vetes, jap pak shtys dhe them do ta kaloj. Kështu që ju përkushtova atë 9 muaj shtatzanis time. Ty të ndodhi e njëjta gjë prap me një drejtor tjetër? Po pak a shumë ashtu. Unë isha hyra në një institucion tjetër, mbasi i linda vajzën, kaluan sa muaj, mund të filloja punë. Isha shumë korekte, duke punuar në rregull, mbas 2 vitesh ndrova të prori. Duke dhënë akoma më shumë në punë, sepse kur ke një pror të ri, duhet i tregosh se sa je në gjendje, disa e aftje për atë punë. Dhe ishte, të themi, 2 punë brenda të njëjtës. Po më fillon dhe më torturonte nga kërkesat, bëj këtë, mësill këtë, bëj atë, mësill këtë, sa më bëri dhe sekretare. Se ishin shumë punë që do t'i bënte sekretaria dhe s'isha pse t'i bëja unë. Do me thënë, unë toleroj ka shumë, po pastaj nuk mundesh më. Sa që e kuptova që e pasere kishte mesazhe të dhëna me sy, po nuk dinte përballë sepse u duk shiqare që i duhej vendimi punës. Ai kishte përgatitur për të sjellur nga ish puna ku ai ishte, por një varce tjetër të tijen. Gjoj që të gjithë zërat, unë nuk e di vetë, po të gjithë zërat më thanë që kam marrë ishte dashurën, ato të dashurën e vetë që kishte andeje solli këtej. Këtu nuk kuptova ngacmimu, në thjesht kuptova që nuk të donte, po të ngarkonte shumë, nuk e kuptova këtë pjesën e ngacmimit. Jo, kishte mesazhe live, domethënë, të qenurit në zyra, po sa isha unë në aftë të vazhdoja çfarë të jepja më shumë për të. Më kupton, dhe kishte pak pik frikë që t'i bite direkte. Tashi ajo u duka shiqare, domethënë. Sa që bëri një gabim përsëri ligjor dhe unë hodha në gjyq duke kapur atë gabim që ai bëri me një konsult ligjor të saktë. E hodha përsëri në gjyq dhe përsëri fitova gjyqin.
Dhe thash tani më herë tjetër thash unë nuk mund të punoj më në shtet se po më bëhet e vështirë, nuk ke asnjë punë të garantuar, asnjë punë të qartë që njëri kjo femër të punoj në këtë zyrë dhe të jap gjithkohës. Kështu që nuk punova më në shtet edhe ndrova kam disa vite që punoj në privat. Po kur thashë që në shtet thash në një program që bëhet në administrat bëjmë më shumë seks. Nuk e thash ndodh. Nuk është se kam statistika. Shiko, jo, unë mendoj se ndodh në të dyja, edhe në shtet edhe në privat. Jo pjesa e seksit, po shiko, aksesi që japi vetes, shiko, ai që ka probleme ose është pervers, kudo, nuk e çati bësh, nuk e ndryshon natyrën e njeriu. Por është një akses më i madh se në shteti ndoshta i vjen më lehtë. Shumë njerëz në shtet kanë një pushtet më të lehtë. Nuk janë lodh pra të pushteti. Pushteti është shumë i rrezikshëm. Ndryshon ka më të lehtë mbajtjen e punës. Ato që të thashun, nga një njeri shumë i mirë, sa hypi në drejtor, hypi vita në qef, filloi të kërkoj favore tjetrit të ndihmoj. Unë tha, ç'keti? Plus që në shtet dhe përzihen shumë veta, nuk janë të gjitha aftë. Se i merr ajo i sjell një parti, sjell të vetët, një parti sjell të tjerët. Në privat ai duhet të bëj 100 intervista për të gjetur të hajrit dhe mezi po gjejnë po i marrin nga Filipinës. Tashi është hall tjetër. Patjetër, shumë vështirë. Edhe aty futen lloj-lloj njerëzish të cilët janë staf. Nuk e nxjerr nga xhepi, nuk e nxjerr nuk e nxjerr lekë veta normale kur s'ka rrezik. Të privati duhet punosh, ai vërtet mund të ketë të favorizuar apo etj, apo atë punën e do ai sa s'ka kush ta bëj. Po, e drejtë. Është i detyruar. Jona, nëse nisim nga fillimi, ka traumë të akumuluar, domethënë një herë është humbja e fëmijës, pastaj vjen humbja punës, vjen ngacmimi, po te ngacmimi në rastin e Dianës është që ndodh një trauma e tradhtisë, quhet ndryshe. Ne kur tradhtohemi nga njerëzit të cilët i vlerësojmë më shumë, edhe efektet janë më të larta. Kështu që ajo i ka besuar për 10 vite këtij personi dhe ka gjetur një anë të tij që si kishte hasur kurrë dhe më shumë në një moment që kishte më tepër nevojë për ndihmë, pra i ka shkuar në mirëbesim për t'i kërkuar ndihmë. Dhe kjo e ka përforcuar atë ndjenjën e të qenit vetëm dhe me dhimbjen e vet, për ta mbante edhe këtë shtesë nga gjithë çfarë kishte mbi kurrizë edhe me humbjen e fëmijës. Kështu që bëhet pak, nuk e di se si e ka menaxhuar, por e kuptova pak edhe nga fakti që gjitha ngarkesa që ka mbajtur. Nuk e di dhe efektet që ka lënë deri më sot, ai moment. Do doja shumë ta dëgjoja Dianën, nëse ndonjë nga ato situata, të paktën situata e parë, se tha dhe Dalina, situata e dytë nuk duket eksaktësisht si ngacmim, edhe pse ka element. Si është sot, domethënë si e ndjen veten sot mbasi ka kaluar kaq shumë kohë. Ka kaluar kaq kohë dhe vërtet jeta ime ka marrë drejtime të tjera. Isha shumë e përqendruar tek vajza, pastaj nuk e nevojat edhe financiare normal, duhet të punoja dhe unë për të ofruar gjithsesi kushte më të mira të vajzës, megjithatë kisha edhe bashkëshortin që i dha më shumë forca dhe kështu që këtë gjë, domethënë unë vazhdoj me jetën, nuk lër asnjë moment që një traumë, një shqetësim i të kaluarës të më vi përsëri. Unë e fshi, përpiqem ta fshi nga memoria, por të folurit me ju tani ma kujtoj vërtet si kur ka ndodhur tani, është shumë e çuditshme. Por desha ta ndaj me ju sepse shikoj që ju nxirrni atë zërin e të vërtetës dhe uroj shumë që të ketë një efekt kjo gjë, jo vetëm që ta flasim, por duhet të sjellë një efekt. Se disa ndërgjegjësohen ta njerëz, nuk e di. Patjetër që ju jeni domethënë zëri dhe shumë njerëzve që nuk e flasin edhe tani, edhe ose mund t'ju kenë ndodhur shumë në këto kohë të afërta dhe mund të jenë të izoluar dhe patjetër që ky program mendoj se ndihmon më shumë për këtë qasje. Por nëse ndalim në rastin tënd individual, dëgjova edhe një gjë tjetër që the e mbaj shumë veten në kontroll. Si është për ty të mbash veten në kontroll? Domethënë është një zgjidhje, ndihet si peshë. E mbaj në kontroll për ta stopuar atë dhimbje, të mos më ndikoj qoftë fort emocionalisht, apo të më dëmtoj sepse shumë femra kalojnë edhe në probleme mendore. Unë përpiqem të kaloj dhe them që unë do të bëj më mirë, pavarësisht se humba këtë gjë, unë kam prioritetet të tjera në jetë. Ajo që është jeta e një njeriu, ajo që unë do të sjell këtë fëmijë tim, ajo më dha shumë forcë. Fëmija ime më dha shumë forcë, më ndryshoi totalisht jetën,
sepse është vërtet diçka e mrekullueshme që mund t'i ndodhë një vajzë. Prandaj më ndihmon, qoftë edhe në rastet e tjera të përballimi problemeve e i gjej veten për të thënë jo, nuk do më mundi kjo gjë, do blidh veten shpejt edhe shëtis shumë në natyrë pastaj, më ndihmon shumë natyra mbi të gjitha. Dua shumë të eci, të lëvizi, që ta kaloj atë siklet. Dhe në një kohë të shkurtër e mbledh veten. Nuk e lër ato të më vë përfund. Nuk e lër. E kam bërë disa herë gjatë jetës time. Luftoj shumë Ke gjetur format e tua të përpunimit të atij momenti. Po, duke mos e menduar fare, duke thënë që asgjë nuk ka ndodhur, sepse nuk se më kapi me zorë tjera, se ajo është çështë, ajo është pastaj një skenë akoma më dramatike, por nuk kanë arritur deri aty. Diana, mund të pyes po ashtu, si është për ty kur dëgjon raste të tjera që mund të lexosh ose si është reagimi? Më vjen shumë keq dhe nuk e di, më vjen aq keq vërtet që ka pasur raste akoma më të vështira për disa femra, sepse ato mundsi kanë pasur për të mos gjetur pastaj punë të tjera për një kohë të gjatë apo të detyruara mënyra të tjera apo vështirësi më të gjata, ndërsa unë nuk e kam pasur në afat gjatë këtë gjë, po të thash, kam kontrolluar situatën, kemi gjetur mënyra të tjera dhe im shoq për të punuar, që ja doli me sukses, kështu që unë nuk kisha pse të ktheja më kokën mbrapa, isha vetëm përpara. Kuptoj. Është shumë e rëndësishme për të gjetur forcën dhe vetja, mendoni vetëm për veten. Unë jam, duke thënë, ai tjetri është askushi për mua, askush. Erdhi më doli përpara tha këtë fjalë dhe iku nga jeta ime, nuk është më. Kaq, për mua është një askush. Një njeri që as do ta kujtoj thjesht sigurisht një ëndër. Kaq. Dhe unë e fshi, përpiqem ta fshi. Dhe është më tepër e lehtë kur ti nuk e takon me atë njeri, se kur të del përpara është vetë ndryshe kjo gjë ose do ndrosh rrugën. Por kur nuk i takon më në jetën tënde është më e lehtë. Thjesht u mendova për ta ndarë me ju sepse më pëlqen Dalina vërtet për gjithë emisionet reale, mesazhet reale që nuk ka asnjë gjë të futur fake në të gjitha ato që bën ajo, në të gjitha projektet e saj. Dhe për këtë respekt që kam për atë, mendova që të ndaj historinë time. Vetëm tek ju. Është hera e parë që u bë një gjë të tillë. Falenderoj shumë. Të flasim që këto gjëra kanë ndodhur në 2006-ën. E ke pak me emocione në pjesën e punës, sepse e kuptoj që ka qenë fyerje e madhe për ty. Edhe është shumë sepse punoj fort, sepse punoj shumë, jam gjithë veten time. Po, por të gjithën. Pastaj kur të solli jeta një fëmijë, direkt ka një balans gjithmonë edhe e kisha kështu si një meraktimi që të ta thoja sepse djeva që edhe tash e kishe prekeshe shumë dhe nuk para preken njerëzit më. Kjo ka ndodhur dikur, por nuk preken shumë për humbjen e punës. Tash ky brezi i ri s'preket fare, ikin vet. Po varet se si e marrin, po ne që kemi hyrë në punë, seriozisht në punë, dhe jo për hajde ta shikojmë sa do kalojmë. Jo, ke të drejtë. Sepse më pëlqente. Ajo punë më pëlqente. Kisha një marrëdhënie kaq të mirë me gjithë kolektivin, saqë po humbja edhe një pjesë të mirë shoqëria. Vajza, djem. Po, i themi kryeministrit që thot punë ka, po s'ka profesionist, po profesionistët pastaj ç'a ndodh me ta? Disa profesionistë nuk janë aty ku duhet ishin. Nuk janë aty. Ja më shumë si do që tjetë, nuk tentova më të hyj në atë institucion për atë mirakull që do iki dikush, do vi dikush, do iki dikush tjetër e prora, do ndrohen. Dhe ti ç'a do bësh? Duhet të tregosh gjithkohës unë jam kjo, me punë, me gjë. Ndërkohë kur nuk dim ç'a ndodh përsëri. Nëse jeta është cikël edhe puna është cikël. Investojmë shumë kur e mendojmë. Po duhet një çik stabilitet pra në këtë vend. Po duhet një stabilitet. Unë jam në punë, unë jam një specialiste kaq vjeçare, duhet të ruhen këto persona, më duhet të ruhen. Si e flak një njerëz që është arkiv. Është një arkiv për atë sektor. Nuk pyesin fare. Do të shumë të flisja për gjallë nëse na duhen në një arkive të tillë, por nuk besoj që do jetë gjë nga ato bizneset e mia. Se unë kërkoj gjithkohës profesionist. Dje madje po interesohesha për në Tajland edhe Filipine,
Po, nuk besoj. Qa do Jeni bëj atje? profesionist i fushë që unë nuk kam lidhje. Po kështu prandaj një tunel është janë kështu si gjërat si gjysëm, si çyryk, si thuhet. Një tunel, një urë, një rrugë e pabër, një kështu se nuk janë kështu profesionista. Një pallak, një ndërtesë e keqe, një po, absolutisht, patjetër, se ashtu është ka perfeksion. Shumë ndodh. Gjithsesi, besoj që tani e qetë me familjen, me punën, kështu që kjo është e rëndësishme që e qetë. Po, ka shumë vite që ka ndryshuar. Po, ka ndryshuar gjëra. Dhe për të thënë, Diana, meqense kjo është telefonata e fundit për sot, për të thënë atë që ti e bëre si thirrje që duhet flasi për këtë gjëra, është e vërtetë që duhet flasi, por ti fole sot mbas kaq viteve dhe je akoma anonim. Në fakt është bërë një raport për ngacmime seksuale në punë, 80% e viktimave të ngacmimit seksual nuk kanë ngritur kur një ankesë, sepse kanë turp, sepse nuk besojnë se do gjejnë zgjidhje, sepse kanë frikë nga paragjykimi dhe përgojimi. Pra në shumicën e rasteve, agresori nuk denoncohet. Patjetër. Gjithashtu po, thot vetëm shkujt e tjerë që i mbrojnë. Pa, është dhe kjo. Vetëm 50% e punojësve shqiptar thonë se institucioni apo kompania ku punojnë do ta merrte seriozisht një ankesë të tillë. Do thotë se gjysma tjetër hyjnë në punë çdo ditë pas një bindje se do të mbrohen nëse dikush i cënon. Dhe një gjetje alarmante, raporti thotë se 70% të anketuarve besojnë se ngacmimet seksuale në Shqipëri kalojnë rëndom, pa u hetuar dhe pa u ndëshkuar. Kështu që Diana nuk foli, Olta nuk foli, nën drejtori vazhdon, ndoshta te drejtor apo diku. Profesori Olta. Ato ikin e vinë. Ikin e vinë. E vërtet. Di dashur. Unë falenderoj Diana për telefonatën. Faleminderit Dalina, suksese. Faleminderit që suksese punën tuaj. Ndërkohë këta njerëz vazhdojnë ende të lirë dhe përsërisin gjën, edhe kjo është fatkeqësi, jo një fatkeqësi shqiptare, por që duhet të bëhemi më strikt me këtë gjë. Edhe tha, është dhe mbrojtja që i t'japin rrotull. Mbrojtja e burrave të tjerë. Po. Mos harrojmë edhe një detaj shumë të rëndësishëm që më kujtua teksa Diana po fliste, është edhe kur vet agresori bën atë reverse victim, pra e kalon fajin tek viktima përmes një metodologjie të gjatë ku fillon me mohim, me akuzim dhe e kalon të gjithë përgjegjësinë dhe pse mund të jetë e dukshme në shumë raste tek viktima. Dhe për këtë arsye mund të jetë një fuqi pse ato nuk flasin, se kanë dhe frikën që do akuzohen. Si zgjidhet kjo frika? Kjo unë besoj që duhet folur shumë për këtë. Më pëlqen edhe thash para ca ditësh, po e thot diku, më pëlqen shumë lëvizja që është bërë për pedofilin, sepse shofte vajzat e mia që tallen me pedofilët, bëjnë shaka gjithkohës. Çdo lloj lidhje, edhe ai thot, "Oh my god", thot, ai çuni është 18, ajo është 14, ai është 17, ai është 14, ai është pedofil. Okej, rriun, sepse kujtojmë kohën tonë, unë isha vit parë gjimnaz, 14-15, ai çuni ishte vit 3 gjimnaz, domethënë që kisha qef, por pastaj them lëre ta mendoj kështu, është më mirë të shkosh në ekstremin e tjetrës, që ti je gati, çdo gjë domethënë ta presësh direkt. Dhe më pëlqen që është kthyer edhe në meme pedofilia, përmendet gjithkohës, edhe kështu duhet të jetë, domethënë siç ishte ai lëvizja me tu, pavarësisht se ai kishte problemet e veta, sepse pastaj dolën të gjithë, sepse edhe meshkujt janë përdorur, shumë meshkuj. Unë ka pasur një vajzë që më ka ardhur në punë dhe ka thënë që më ka ngacmuar drejtori, që si ishte e vërtet, pastaj këtu te ne puna ime kam thënë atë historinë e mashtrimit dhe shpesh i shoh me dyshim këto që thon fjalinë e parë i ka nga ajo punë sepse më ngacmonin seksualisht. Është dhe ajo ana tjetër. Po. Por neve këtu jemi të interesuar se çfarë bëjmë ne me këtë gjë. Jo vetëm çfarë bëjmë neve nga ana institucionale, por çfarë bëjmë neve kur na ndodh kjo gjëja, çfarë duhet bëjmë. Kur ndodh një moment patjetër që është e rëndësishme tashmë ne sado që kemi dyshimet tona për institucionet, por mbetet një derë ku drejtohemi shumicën e rasteve, se për shembull më shkruajnë edhe të faktit se si përdoren këto imazhet online për persona, domethënë dërgesa që ju bëjnë fotot në fillim të njohjeve, gjëra të tilla dhe kërcënojnë vazhdimisht. Edhe ky është një lloj abuzimi psikologjik. Pastaj edhe kjo e ngacmimeve kërkon një adresim. Nëse tek familja shpeshherë ne kemi atë konfliktin të flasim apo jo, apo dhe në publik të nxjerrim direkt personin të akuzojmë, por në mënyra më e sigurt është patjetër adresimi në institucion për të mbrojtur veten, po edhe ndoshta për të
penguar të person që të mos e përhap, mos e vazhdoj si sjellje. Shiko, në fund fare më ka ardhur një mesazh shumë interesant dhe doja që ta shihej nëse klasifikohet dhe ky si ngacmim seksual. Një vajzë thotë, ka punuar për më pak se 2 muaj diku, pronarja e të cilës, mbi 60 vjeçe, më kërkoi të vendos muzikë te kompjuteri dhe më jep një kulet me CD ku mund të zgjidhja çfarë muzike të doja. Diskjet ishin të gjitha filma pornografik. Pra, sa futej CD-ja, kishte intro me ngjarje normale dhe pastaj kalonte në porno. Mirë, disku i parë tash mendova gabim, por ashtu ishin dhe të gjithë të tjerët. Atëherë kam qenë 23 vjeçe sa kisha mbaruar universitetin, nuk kisha shkatësinë që kam tani apo brezi sotëm. Unë sot jam 40 vjeçe. Pasi pash ça kishin CD-t, i futa prap në kulet, nuk fola fare dhe ajo më tha, "Hë, cili të pëlqeu?" I thash, "Nuk hape, nuk punojnë." Është situata më e keqe që kam përjetuar, nuk dita çfarë të them atëherë. Nuk e zgjata shumë dhe nuk di se si mund ta përkufizoj këtë eksperiencë, nuk e di nëse quhet ngacmim seksual apo jo. Është indirekt. Indirekt, nuk është patjetër, është grepi. Një mënyrë të flasim për intimitetin. Kjo ka qenë grua, edhe më pëlqeu që erdhi dhe kjo histori. Po të shikosh edhe në këtë rast ka lënë një efekt tek ajo. Prandaj e tham, duket ngacmim, por nuk është aq ngacmim, është një shenjë që ty shoqëron me kohën, sidomos kur është i zgjatur në kohë, edhe kur bëhet nga një person i besuar. Ka një efekt të jashtëzakonshëm. Në situata të tilla që besoj kemi ndodhur një pjesë e madhe femra me ngacmime seksuale, ka dhe një gjë shumë interesante që trupi përgjigjet direkt. Kalon në një gjendje neverie. Të kalon një kështu si një sekëlldi. Është diçka që ke parasysh thua kur ndjek intuitën tënde, aty intuita të bërtet fare, është neveri direkt. Domethënë zhduku. Edhe është shumë interesante si përgjigjet gjithë organizmi për atë moment që është i papritur. Dhe aq më tepër kur është një moment se mbaj mend njerëz shkoa te dogana dikur për të marrë një pako dhe ai tha do ham një drek bashkë. Kupton, edhe nga këta thash mora pako, kupton, ndodhi dhe këto budalliqe rrugës. Por për njerëz sidomos këta që jeni një ambient pune, që ai ka detyrë vetë, ke detyrën tënde dhe pastaj fakti edhe sikur mos vazhdoj të nesërmen, ai moment të definon se çfarë do bësh ti të nesërmen dhe të pasnesërmen në marrëdhënie me atë. Realisht të ndryshon, se ti thua tash ai më ngacmoi, më kërkoi, u ndrua ajo gjëja. U bë diçka tjetër, nuk e kam më drejtor, nuk e kam më profesor, nuk e kam më e pro, nuk e kam më s'po kalojmë në fis, po. Po edhe sikur mos qëndrojnë në atë vend, po të largohet, prap i ndjek një ndjenjë padrejtësisë. Prandaj ngritja e zërit, qoftë në grupe anonime, qoftë në momentin kur vinë dhe flasin këtu, është një formë drejtësie që dikush tjetër e di për gjën time, edhe pse nuk vendoset në mënyrë direkte. Po. Unë jam shumë e lumtur për këtë brez të ri që edhe pse e shkel ndonjëherë në për ekrane, më pëlqen shumë që në zhurmën që bëjnë, e ngren zërin, e ngren dhe për këto, sepse kam parë dhe shpesh në TikTok që denoncojnë mësues. Më pëlqen shumë që e bëjnë vetë, mjafton që është celulari edhe le ti degenerojnë të gjitha. Besoj ka ardhur koha. Aty do ta hanë dhe ca të tjerë, do sheshohen gjëra, po të paktën e dim që ngacmimi seksual është vërtet nuk duhet marrë më siç e kemi marrë ne që ha se burra janë, është i neveritshëm dhe këto dy gra kanë mbi 15 vjet dieta, njëra dhe tjetra, nuk e di, ka shumë vite që ka ndodhur kjo. 18 vite. Apo historia e kësaj që sot tha jam 23 vjeç, sot është 40, vetëm me një CD me porno, pra janë momente që të shënjojnë jetën edhe nuk i harron kollaj. Do thotë që troditja është diçka nuk është normale. Absolutisht. Diçka nuk është normale. Por kjo vlen edhe nuk vlen vetëm për denoncimet e tyre, vlen edhe për, nëse ai ishte drejtor, vlen edhe për institucionet që ta kenë, edhe institucione shtetërore ku ndodhin gjëra, duhet ta kenë e bardha mbi zestë, nuk është çështja me mbrojt. Thjesht degenerimi direkt. Unë jam kështu unë jam çik më për këto gjëra, jam më kategorike. Si ato që ishin atëherë diku në supermarket që i vendosi emrat, unë jam fare për atë gjën. Që i vendosi emrat dhe fotot kur hyjmë në supermarket që këto kanë vjedhur. Kur u hap një supermarket i parë në Shqipëri, nga ato të mëdhajat. Edhe shifje foto, dhe për këtë gjë unë jam shumë me foto për këto ngacmime, se vërtet nuk i harron kur, edhe të ndërhyjë në jetë në një mënyrë mizore. Falenderoj Jona, edhe ne do shihemi javës tjetër. Shihemi. Ándale.